Hoppa, yalla, hoppa di bi dopa. Hoppa, yalla, hoppa di bi dopa. Kush kërcen Napoleoni? Kush kërcen Napoleoni? Një sekund, kemi një transmetime? Po folmer, në mërtelin gji, folmer, lam nom, po kena arë për punë. Ke qenë transmetim që kur u tha jalla. Qyqa. Yalla, hoppa di bi dopa. Hoppa, yalla. Më fal. Se unë si malok që jam si verior. Ordo, po. Si verior. Po, verior, po. Qa do të thot jalla opa, jalla ripi dipi dopa. Ja ta shpjegoj unë. Një sekund, keni pa kohë. Për shumë, bën ti një poezi. Po. S'mu ta bësh do të poezin, a ideali shkoj atje matan, sepse disa njerëz nuk e donin. Jo, a ideali shkoj matan që të ndisë tër dynjan. Pra shërima, ose në aksion, derdhe djersa me bidon. Da, oj da dush. Ti babone zemrën në prush. Prash, ja këto, një sekund, tra është kjo, rima. Dakor, por da dush, prush, rush, janë fjallë. Oke. Rapa dipi dopa, çfarë thotë? Opa, rapa. Yalla, hoppa di bi dopa. Abra është, Yalla. një sekund, si është ajo, kanë qenë ato kuklat e vogla me kështu, me antena, me kështu, apsidezi, Apsidezi, oke. Apsidezi pa ka kuptimin thotë kërcej buk. Nese, mi mbrapa përshëndetemi se mi sonë në zonë të në plan. Mi mbrapa Se na hymë pak shua shumë frutë, që mëse se kishim në mëndje, bukur. Gëzoni dhe qesi sepse në maj, mbam një vesh, në maj, planetet, si që janë vendosur kështu, do shkoj se cili në vëndin e vetë, edhe çdo gjë do të shqirohet. Në maj. Nga tetori, jalla. Në fund të maj, fillo qeshori. Alo. Mund të ndodhë shumë më keq se çdo kishte ndodhur, më besoni. Patjetër. O zë, Një ti sekond, nxjerr brek të plazhit nga poshtë krevatit do të dinë se. E para herë nuk ke intonacionin e dur, sepse ti e shikon që i edhe aktor, i artist, që flet me kantilen. Mund të kishte ndodhur dhe më keq. Jo, mund të kishte ndodhur më keq. Pra ti mund ta pyesësh, a mundet ti nxjerr brekët e plazhit? Bravo. Ai do na thotë siç i thotë fëmijëve. Do ta hash bukën ti se përndryshe do Koma nuk dihet me siguri asgjë. Prandaj, nese, gjithsesi, Jo. bota dikur dëgjoj We Are The World. A më thënë, jo ne. U mblodhen gjithë më të mëdhejt e Amerikës për të ndihmuar Afrikën atë kohë, që miliona fëmijë vdisin nga uria. Sot personazhe të ndryshëm me syre dhe disa të njohur u mblodhen dhe kënduan këngë përsëri. Ne jemi bota, we are the world, sepse vetëm ne njerëzit do ta shpëtojmë njëri tjetrin. Dëgjoni pak variantin e sotëm, të sotmin, dëgjoni pak regjia. We are the world, we are the children, we are the ones to make a brighter day, so let's start giving. Ne jemi këtu në pak audion për të ndriçuar një ditë, pra le t'u japim shansin njëri tjetrit. Ngrihe. Le të bëjmë një ditë për të ndriçuar për ty e për mua. We are the children, we are the ones to make a brighter day, so let's start giving. Come on, Elbi Hirio! Ije, unë e pak, në fakt kur mendon që ne jemi të fëmijët e saj, sa e bukur është, më pëlqen shumë. Të botës pra. Ja minon, ja mirë gjej. Jo mirë gjej të mirë çfarë botës. Lene për tash se jemi fëmijët e kësaj bote të mrekullueshme. Në fakt kjo është shumë e bukur, por për gjithë ata fëmia i botës, po ti harron që e çuni rrugës pa vit. Atëherë jo se po ti je fëmijë i botës je ashtu po. Në fakt. Na, se na dogje. Shiko, ka jo konga e parë dhe knosha një fjallë që ishim isoj, po ke këto usallarët, s'ka se duen një 8 oktav lartë edhe që... Nuk e do që... Sho që këngëtarët tash i për të bërë këngë ndajnë ekranin me split. Po. Orkestra si i bo provat minon. Ndarë minon, po gjitha. Po i di me t'u bo figura kaq mit pasava, ku duket e kush është? Ku duket ashtu violine, bëjmë violinë.
Debër ti I fundit atje bukur. Pra ne jemi bota. Dhe me që jemi tek bota e madhe miliruar. Ne si jemi bota, këtu ne e jemi nona. 50 vjet më para u caktua dita e botës, dita e tokës. Çfarë mrekullie? Sigurisht pas herë për të ndihmuar vendosim edhe ditën pa makina ne. Jo, shiko. Ne ditë pa makina, ha. Ne 364 ditë, ja shu, me ndërteje, ama një ditë e festonim. Ama një ditë e festonim. Një ditë këndojmë We Are The World. Në gjithë të historinë miqëruar ka një qasje pozitive. Shikojeni gotën gjysmë plot që bota u pastrua pak nga smoku. Pyet sikur u gjallëruan pak. Flas Përveç për Tiranës. në botë, ë. Përveç Tiranës. U çka Tirana me botë. Tirana vazhdo të eci betoniera me 60 km. Le Ku ka lali betoniere. E pra, tashi Tirana do ndërtohet, do zhvillohet, se ku ndërtohet Tirana punoj që bollaçin, që botulla, që shet lavatriçe, frigoriferet, ka puna. Ju ha. garantoj, se ne kemi dalë se punoj media. Ju që keni 50 ditë pa dalë, mund të ndodhë që se njihni lagjen më. Dita e Tiranë Durrës, tokës. Tiranë Durrës. Elbasan, si e shpreh Lala Sevdan. Pra është dita e tokës sot. Për respekt të gjithëve, në fakt tash makina dhe s'po nizën shumë, karburanti dhe nuk po harxhohet, pra është më ndryshe situata. Ashtu është. Besi një ditë u zgjova, nuk e di pse Mu zgjove një ditë? në mëngjes, Se e herët. ke kalu karantinën shumë, flë nga 15 ditë. O që më ka gjithë moment të më të. O që gjumashi U është kjo. zgjova një ditë herët. I thash të më ngresh më i nenje me ju në sabaut. vure shavarinën, di, Edhe pash ande nga vargmalet e krujës Skënderbeut që më the Duke thash. kruja? S'dukeshe, pak plur, pak tim, pak... Se mora vesh, Pak të po them se që- mora vesh, ne. Të po të them. që Ande nuk kaca dalin- fabrika betoni e kështu, që quhen këto çimento që gjërat. Pra ndaj, pra ajo qimento që bluet atje vjet në përmurën Tiranë. Sa i keq, sa i negativ. Kina. Që ja, Shtet, Japonia, nonën, ka përshtypjen që Kinës do bojnë gjithë bashk, edhe do I shkojnë I atje bin në vend. Kinës. Pa. gjithë bashkë e Mirakinës. Pa, okay. Kam përshtypjen do ngele Shqipëria. O çuna ku. Are më, et. E di historinë se me milingonat me elefantin. Se elefantin në Afrikë dhe shkelte gjithmonë milingonat. Ç'a të bëjmë tha? Oke, thanë gjitha, do mblidhemi, tha, do e kapim, do e shtrim për tokë, elefantin do e mysim. Milingonat, Edhe ashtu, tha. Edhe u nisën gjitha njën në ne, dhe ngeli vetëm një lartë. I vajti ke Shqiptari, feshka. ngeli Shqiptari. Edhe këto poshtë i thoshin, kape, përplasë poshtë, hidhe në tokë. 1 milion ishe e lartë vetëm. Kështu dhe hajmë ne. Kina në fakt e pati pak me të gjithë me këtë muhabet. Se ndoshta edhe problemet e saj ekonomike, pa ne strategjika. Por, Gjermania I tha do më pagush në 150 miliard dëme për këtë punë. Miliard euro. Miliard. Gjermania ka kërku vetëm lekët. Pa. Unë du legët, tjera t'i bëj veca. Ndërsa Illinois, një shtet në USA, e pa diti, vlla, në gjikatës gjithet kjo punë. Dijeni pak lajmin? Ja të ke keni? Coronavirus. Virus, e thënë këto Amerikanët, virus, you know what I mean? Coronavirus. Ashtu, Missouri thotë, me Kinën, në gjikatë do shikohemi. Missouri ka hedhë në Kinën në gjyq. Po pa tjetër, si shkujton ti. Shefti Missouri. Po prit se vajti Missouri, Mirë, po do shkoj Texasi, do shkoj Alabama, Po urdo. Amerika ka dhe aeroplan mbrajt, se ka drejt I bin mrapa mobetit, po ne që... Me po shërë me Kinën. Një sekund. Që ta kapim qik me më detaj, atë që do të gendi. Se be bo shërë me Kinën, du të mi pasha quna daj me vete. E se bra, vetëm- jo se, këto e nisin letrën e gjyqit Kinës, po nisin dhe 3-4 aeroplan bajtëse, 3-14.000 aviona, tanke, gjona, urdhon këte, ja në kujën qunët për të presin këtë dera. Ne qatë nisin. Ditë mirë bushatim, pse mos e nisin ditë mirin? Jo, po marim pamit filmike të Amerikës dhe ja të... Ja qëj me CD, urdhon ja ku I ke, provojë më se bosh bukur. Što thot zotnia ta. E me prapë si. Dhe e fundit fare, për ti që kishe problem breçkat e plazhit. Si, vazhdon të kishe ato? Ore ti nëzirë ti hekurosa, Jo. po jo, ha? E pse bajnë e egur ato tujat? Po jo mërë janë kështu se janë fut. Ore janë buk shumë, janë fut që shtatori. Vamos a la playa, a mí me gusta Një sekund. bailar el ritmo Se, de la... Breçkat e pra janë mbyllë citari, futen. a ke ma ato të bukura, ato të hollat nga pak, ato ke? Jo më shumë. Si dikur, dhe e ke gjurë. Pra ne,
Prandaj dhomi gjunjë ti mi zemra se i ke drejtë gjunjë mbaj Nuk lak jam si ty shkimi. që kujdese që të nxirr me mollaqen. Unë për vete i kam nga këto braziliane që Patjetër. që të më kapi tjetër gjithandej. Okej, bukur. Si do t'jetë plazhi 2020-s? Kjo është interesante. Si do të rrim sa larg 4.5 metra pra çadra nga çadra. çurra mose? Po si do bëjmë të çurra gjë e mushin dursin, në shezlona në çadra ku të gjithë Do e legët. haj plazhi publik. S'ka mo plazh publik. Do jeni gjithë private, Do you know jeni what I mean? gjithë privat dhe i shpërndar. Okej. Kemi qa filmime të siguruara, në fakt të qarkullojnë në portalet dhe gazetën më dinjitose në botë, si mendohet tjetë plazhi i 2020-s. Regjia, më ndymo pak. Ja, Isha në Durrës. A më mirë! Puna modhe. Më fal. Ja dhe ke. Kush e kanë nxjerrë këtë mi? Ja mi bota. Qyqe non, po Qa ke? gjyshe ime Sania pas ka di që në vitit 84, pra në vite kallovët me qarqaf. E dite e shkreta, pa ha. Ja dhe ke kemi kështu do tjetë plazhi. Atje ku është. Pra se cili do ketë atë kupolën e vetë, ose themi kupol. çadrën e vetë, me dushin mrena, banjo ka deti, besoj nuk ka Kupolën nevojë. e lë pa e merr me vete. Jo, e le aty, minon, e le aty. Disinfektohet e më the tash. Ky do t'jetë një nga variantet. Flas në botë, se ne këtu, në dhërmije, pa ku na ka qep lever plakër. Qa kupolash, minon, thuti, qa kupolash. Kalem tek historia e avionit, si do t'jenë avionët gjatë fluturimeve. Në të ardhmen. Po, ja të kike. Po. Dy sendile, njona e kthy me kështu, është me xham. me xham e gjitha e rregullume e bome. Kjo do t'jetë një kundra virusit. A fluturohet Tiranë, Amerikë pa bëm mohabet masionin. Ky do t'jetë një variant. Mendohet domethënë, kupton apo jo? Shiko, është interesante po t'jetë shumë. Në fakt kam një merak të vetëm. Për shembull Lazgushi, aktori. Jo. Lazgushi do bëhet. Çmontojnë, dëgjoj. Ai plexiglazi do jetë i çmontueshëm. Fluturojnë shqiptarët e heqin. Se 3 vita. E heqin. Fluturojnë Amerikë. Jo ka marrë Lazgushi, Naimi, Çajupi, që janë këto, do bën do të çu apo? Ku fluturojnë shqiptarët do vazhdojnë të zihemi për bryti. Jo, u Kush e them zëm stetsen? to mund t'i bëjmë. Vetëm se kam hapur fluturimin e parë, shumë Tiranë Ancona ose Tiranë Rom. Ku të lexosh ke Bexhiklazi, Goni nga Kruja. Po jo me lapsini të gërvishtur. Gërvishme pra. Si ke xhamat autobusit. Fredi nga Laçi. I ku daja. Shumë e bukur një. Edhe amerikani i ku daja, që do Oh, thotë? yeah. Sepse kështu shkrimesh, ta kam thonë që ka në gram, në një nga gjiret e Karaburunit, që ka ndaluar Cezari me radhë të tjerë. Po. Ka hieroglife nga më të bukurat, Po ka si shkruar ka atje. bërë Cezari minoni, ka Jo, jo. bërë vënda si të erdhi Cezari, në shkruaj. O, Perëndi, edhe e fundit fare për gjithë ata që kanë dyqone kështu botik, rroba e gjona që rrezik pa lekur hapen, në qoftë se sa i mirë kota, dhe shkoj të provoj një t-shirt. Mbosem, ja se më trego bargun e madh, ai duhet ta mori dhe duhet ta Disinfektoj. Sy apo t-shirtin? jo t-shirtin se mu s'ka ç'mbo. Dijeni pak. Jenë Tereziti o Po vëlla me pse më kështu. çka? Ja. E provoj rrobën ai tjetri, tak. Ore ka goca që provojnë 260 fustane minon, duhet 8 E minuta. po dishe hape, po dishe ma e myll. Jo më vlla, disinfektoni gocën. Jo, ideja është se mirë këto bluzë gjëra, po se kam kohë që s'kam blerë kështu me ndër të jetë të brëndshme. Provohen ato apo jo? Po disa masi ti këtë bëma alkohol ai ti veshësh ti. Ta shikosh vetën muslim që Çaka, lere se provoj edhe. Dese. Okej, e kthehemi në pjesën e dytë, na e boni hallallë se tash po presim fundin e majit. Kemi vënë një bast, Gentiani ka një bast shumë interesant, ë? o e kapi mo e lëm. Por do t'ja dalim, mbajeni mend. Kthehemi në pjesën e dytë, qëndroni aty. Telefononi në 042 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos harroni dhe numrin tuaj të celularit.